Kombëtarja e Argentinës është kthyer në Aden në orët e para të së martës, ku u prit nga 10 mijë persona. Ceremonia përfitore në Kupës së Botës, ndërkohë, është parashikuar të mbahet këtë të mërkurë. Kampionët e Kupës së Botës barkuan në Argentinë në orët e para të së martës. Kjo ditë është shpallur fest kombëtare në mënyrë që gjithë vendi të mund të shprehë gëzimin më të thellë për ekipin kombëtar. Zbarkimi i skuadrës nga avioni u drejtua nga kapiteni Lionel Messi, i cili shtrëngonte trofeun e artë të Kupës së Botës. Futbolistët e Argentinës ecën në tapetin e kuq përpara se të hipnin në një autobus të hapur që u drejtua qendrës stërvitore të Federatës së Futbollit. Të mërkurën përfaqësuesja do të hyjë në Buenos Aires për një ceremoni pranë obeliskut të qytetit, monumenti që është epiqendra tradicionale e festimeve sportive. Autobusi u shoqërua nga 10 mijë qytetarë të cilët dolën në rrugë. Lojtarët me medaljet e arta të kampionit brohorisnin me tifozët, ndërsa dritat e mira telefonave celular shkëlqenin dhe flamujt valviteshin mes njerëzve. Kryeqyteti Argentinas ka qenë fest që prej finales së të dielës, e cila i dha vendit fitoren e parë të Kupës së Botës, që kur Diego Armando Maradona ngriti trofeun 36 vjet më parë. Messi, 35 vjeç, njoftoi se finalja do të ishte ndeshja e tij e fundit të Kupës së Botës, megjithse ai synon të luajë disa ndeshje të tjera për kombëtaren argentinase.